Prezent sa kishte policia Kosovës atje, sërisht arriti të zmbrapsë një agresion të mirëfill terrorist dhe shtetror dhe u përshëndet. Jo vetëm vetëm Blinken. Bravo, kjo është shumë rëndësishme për t'u theksuar. Pra, deklarata e zotit Blinken, të njëjtit njerëz i cili u përplas dhe u përball me zotin Kurti 2 muaj më parë, mbaj mend atë përplasjen e famshme ku vet Kurti nuk i kurseu kritikat a njësoj si Donika Gërvalla për Borrellin ditën e ngjarjes. Dhe zoti Blinken i njohu autoritetin policisë Kosovës, dhe kjo është shumë rëndësishme për ta thënë, për ta menaxhuar situatën në gjithë territorin e Kosovës, që do thotë edhe në veri të Kosovës. Pra, policia e Kosovës arriti këtë fitore. Diplomacia përcaktuese, sepse kur flasim Shtetet Bashkuara të Amerikës, jemi duke folur për counterpartin e Rusisë që i thotë atë që thotë për thotë Erli për që i konsideron policët në krye detyrës terrorist, një gjithashtu. Dhe ndërkohë kemi këto zhvillime shumë të rëndësishme, zhvillime të cilat në thel fare, duam apo s'duam neve, i shkojnë kredo politike dhe pikë politike Albin Kurtit. Halës në sy, me qira fjala, të Edi Ramës. Dhe ti e pyetë disa herë Erlin, pse bën Edi Rama këtë? Edi Rama nga data ngjarjes, e deri më sot ka mbajtur 3 qëndrime të ndryshme. Ditën e ngjarjes, kur akoma policia e Kosovës ishte në sulmin e terroristëve të Serbisë, ky doli me propozim për konferencë ndërkombëtare. Dhe çdo thot konferencë ndërkombëtare, njëherë është bërë për Kosovën, është konferenca e Rambujes. Zonë pikpyetje statusit të pavarësisë Kosovës. Pikërisht pra. Dhe një është kjo. E dyta rreziku të konferencës ndërkombëtare është që ti praktikisht i jep një vend edhe Rusisë të jetë edhe të negocioj ajo edhe për Ukrainën, edhe për Donbasin, por edhe për Kosovën që më shumë gjatë mund të jetë pjesë e këtij skenari destabiliteti që pa diskutim rrjet dhe kryefjalën i kanë në Moskë dhe në Kremlin. Mbas kësaj, e bën copë gjithë dynjaja, vendosit të bënd atë shkrimin, më falë për shprejnë pas seks, që bërë ide që gjithë thamë dhe ne ja njohëm në i farë merite këtu, që erdi dita që të reflektoj dhe Edi Rama. Ndërko, duke parë që gjitha këto, si me thonë, të gjithë këto lëvizje, fund parë, shkojnë, jo vetëm kredo për Albinin, se kjo është gjë më pak e rëndësishme në këtë ditë, po kredo për hapin e syve për ndërkombëtar për të kuptuar që realisht Kosova është viktima dhe nuk është, si me thonë, dhe Serbia është agresori. Dhe ajo forme zgjedhjes së rrugës së dialogut nuk prodhon dot paqen. Dhe pa diskutim që nuk mund ta prodhoj dot paqen, sepse qëllimi dhe qendresa e zotit Kurti apo qeverisë Kosovës po doni konfirmoi pikërisht do ai u kritikua nga këto dhe kryekritikuesi të gjithë nuk kanë qenë as Blinken as Borrelli, por ka qenë zoti Rama. Pikërisht ky njeriu sot u rikthye ke disa teza akoma më të rrezikshme dhe u rikthye ke një tezë që zoti Rama e tha sot po e përsëriti dhe Vučić, po që në fakt Vučić e tha që ditën kur ndodhi ngjarja. Ndodhi ngjarja, shau policinë e Kosovës, mori në mbrojtje terroristët dhe tha të kthehet Kfori, tha të mbështesi këtë. Dhe çfarë do të thotë kthimi i Kforit në preambul ose në bërthamë saj? Praktikisht dërgimi i Kforit ose kërkesa e Kforit për të vendosur për ta marrë kontroll veriun e Kosovës praktikisht e cungon ose vjen në pikë pyetje atë që ne besojmë gjithë që u shpalos fare mirë ditën e dramës madhe. Ishte aftësia e shtetit Kosovës, e policisë Kosovës dhe institucioneve lizbatuese Kosovës për të zbatuar ligjin në gjithë territorin e saj dhe praktikisht për të vënë pikë pyetje aftësinë e Kosovës për të ekzistuar si shtet. Dhe gjithë pranuar siç e thash në vetë ndërkombëtar. Dhe kjo është, si më thonë, kjo është proshka më e madhe, kjo është provokimi më i madh dhe nderi më i madh që Edi Rama mund të bënte sot Aleksandar Vučić, duke qenë një zëri me të. Jo vetëm kaq, kjo që thot Bledi, sot ka shkuar më tej edhe lideri